Ashtu si u ikani për një jetë më të mirë nga Kosova, u largua dhe basketbolisti i ri Erjon Kastrati. E karriera e tij në basketbolin sloven duket se po shkon shumë mirë. Ndiqeni intervistën që ka zhvilluar gazetari Jon Ajeti. Është vetëm 20 vjeçar, por po tregohet vendimtar për ekipin e tij. Basketbolisti nga Prishtina Erjon Kastrati ishte heroj ekipit Krka në fitore ndaj Zlatorog në finale të Kupës së Slovenisë. E për formën e mirë që po kalon prej se shkoi në Sloveni, Kastrati ka folur për minuta e fundit. Unë mendoj që e kam shfrytzuar mirë në çatë në çerekun e katërt të kom pas. I kom dhënë 2-3 shot transition edhe po kryesora që kemi fituar na edhe tash është atmosfera edhe më e mirë në ekip. E pas parasitjeve të mira me klubin e ti, Kastrati mori ftesën nga përzgjedhësi i Slovenisë për të luajtur në kampionatin Europian për grup moshat U20. Por në rast se përfaqësuese a Kosovës e fton për t'ju bashkuar, a i thot se nuk do të mendohet dyherë. Unë kisha pas shumë qef mi ndihmu Kosovës, po tash nuk e di që janë edhe regullat masi unë e kom lujt për kombëtaren e Slovenisë njëherë. Erjon Kastrati e ka komentuar edhe nivelin e disa ekipeve të ETS Superligës e Kosovës në basketbol. Sidomos me Dardan Berishën, unë e mendoj që kishën më garu edhe kishën me qenë konkurent se cilës ekip. Kastrati pati kaluar në ekipin Sloven Union Olimpia para 5 vitesh nga ekipi më i mirë i Kosovës pas luftës Sigal Prishtina, ndërsa në ekipin Krka luan në 2 edicionet e fundit.